de joieran. Galarxit më delti. Kujtimen bulojn mendjen. Dhe rënqetëm në vetmi. Më duke të shoti. Buz qeshën të ndë dhe zërin të ndë. Mua mi sjelera, shikimin të ndë. Buzët e tua, mi shëndrit pran vera. Më ec nga dalë dhe në për qel. Si kur ti shezana, emrin të ndë e dëgjojmë ner. Më duke të shoti. Duke të shoti. Duke të shoti. Bravo nga Zumt. Të lumt Olanti. Mirëmbrëma Olant për ty, mirëmbrëma për të gjithë shikuesit tonë që na ndjekin në Radio Televizionin Dugagjini në emisionin Pak pa thën natën e mirë. Më ka bërë marak me ditë. Kati e mësu, qëto të detë dhe pak edhe mësu, ani qësh kena emision për natë, ja kena me mësu gitarën, ja... Ja ku që heqë. Mirë mërë ma shikus të dashër, mirë se po rikëthejemi në epizodin e radhës të emisionit Pak pa thër natën e mirë. Mirë mërë ma, po ja japim vendit. Po japim vendit tonë. Fanderit. Qëra, e ki po që gjithmon po jem i ngarku me do letra, me do zarfa, me telefonin, që kjo dorë, Valire, që kjo dorë ka njësë me më ushtru, a din ku e kom i këmë bëtë do vjetë, do vjetë, do parë vjetë, do si vjetë, jo, vjetë këmë sa dush, kështu veç në karaseri, jo mjeru i tënë, mësë më qërë, mësë më qërë, mësë më qërë, qërë e ku dërshta me dalë, dërshta me tregu, pëse ka njësë që kjo dorë me mu fërcu, a din ku mu kujtu, u këthej vanë nostalgia, më këthej në shkollë filore, e këna pas një profesor të historisë, o da e ka pas dorën e lëshu me gëgjatë, e rëndit mësë me nërrej profesor atë arsimtarë këna thonë që ka u bomër atë pa e hongër asë një shuplak e këna pas një profesor të historisë ata e majke dorën në gjepë, dorën e majtë a e okonë majtak okonë dorën e majtë e majke gjethë në gjepë qërto o si jo pe i këtë shka qysh që kërën zërke dorën shlap, shlap tani e këmë kuptu në saj ditarin të e majtë non stop bicepci ju kish forcu njerit, ditari atë kujtuat, ato ditarat e ku që të rronë që ju në këmë të mlaj, a e tu e majt njerit ditari në nësë bub, e gjithmon kjo dora kështu kur hec kjo rrugës, kjo pak ma e vogën, kjo pak ma e madhe, ati i të bicep, si ju të tricep, ju kish bo njerit, si për kjo të qka për shkërën zërke, dore kështu, kërdalet, kështu, belak. E pëse ty e të dhim dora majtë së për kuptaj? Je bo profesora qa? Po du mu bo. A po dan mu bo? Jëm qësoj udhe. Nuk e pas nga di që ki talent të dhe për profesor. A përshë ta Olant? Shumë talent e ko. Taletant të ta bërë t'ishtë. Besforti, baj taletanti. Besfër taletanti. Besfër taletanti. Mirë më brëma, për jo themi edhe njerë shikues të dashur, sonte me neve në studio do t'jenë tre djelmoqa. T'jenë tre djelmë, tre djelmosha, apo? Tre quna. Tre mesh që, po ka plot, ha, sa mujna, sa mun minxhe. Qishë i prezentove te, këta po veka nën vetë. Po, non, se ola, e rrë qashtë të gjithë. Tre djemë, tre quna, tre djelmoqa, tre djemë si. Jo, jënë tre djemë që mirën, po po, vetë vinë ata, vetë. Ta shë ajo nërë me kjera, ajo nërë me autobus, ata në kalzojnë vetë. Po, këta djemë mirën me rjetët sociale, TikToka që si bojnë video, sene, niva këshin bu pare lëmë. Qysh përbojnë atë pare, qysh përbojnë, i ka një që me të vetë, tash kur e vetë nesër, mas nesër, ati qatë përnëm baba, baba tiktoker, pua, pua, hajde për hajde me neve në studio, Laurenti, Egzoni dhe Fitimi, mirë se keni ardhë. Besport, taletanti. Taletanti, paliminderit, paliminderit, mirë se keni ardhë, se u bu pak rëmuri këto, qysh pja jo, ka dalë, se u qëtë të ku po dretë veç pak. Ka dalë, ka dalë. A dalë vend këntorit. A dalë vend këntorit. A dalë vend këntorit. Ta ulen të shpia. Jo, për dalë ju se ka pikë probleme. Afrone, hajde. Për dalë ju shkohet. Ndinu rahat, ndinu shlirë. Ose të këmë qërë në... Po dalë në krejtë. Ju e ju të luna. Qish ju prezentej, Besforti, unë i me ka këtë shumë. Se ka këtë shumë gotë. Besforti, unë e ka du edhe që jam tenisera, pëtëm. Tenisera? E kam backhandin shumë. Shqo që ju lërgë me e, bro. Me një arre letër një timat për naja, për në urdhani, qa... Për mu haroj me ka du që jam limor, pëtëm, kemi me të i që jam limor.
Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Limor. Mir, ka dorë zotë, ishë mirë. A ka ro Limaria dhe jo, gjithë? Jo, Limaria veç është unë grit dita ditës. Ta shumë e këmë qmime. Shka të dragodane. Unë e këmë konë edhe një ditë. Këtë një strejtu, ka zotë për publikën se këtë një strejtu qmime. Po lebre, fitë më letë djallin e të fulli. A pjano në mikrofonin të kësh? Jo, të malë të kaj, vishë vazhdo të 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 televizione super ndërkombëtare që domethënë jena veç që të humor me ngjyrosin e anijes kozmike SpaceX. BBC-a do çfarë çaj televizion çfarë? Çfarë ka mirë? Ka ndryshuar diçka? Limaria është të ndikuar në anijen e anijen tash kena me ngjyros anijes SpaceX. Anijen kes anijes kalume. Nikro. Anijen kozmike apo? Ashtu që Titaniku për shkak të Libranikut. Për shkak të Limor më bak nuk jeni kohë shumë të avancuar. Gjithra s'ka më të kalume. Apo kupton? Që Exoni e tha, Limor në vak Titanikut, Limor nuk kanë qenë shumë të avancuar për gjatë uji, okle, na tha, gaja. Prezanton na vet. Hajde, jep ja Laura. Unë jam Laura Krasnici për ndryshe jam edhe fotograf. Jam fotograf personal i Jennifer Lopez, dhe janë gjeni është këngëtore kënon ka parë. Po, me me atë Ben Affleckin që më bërë. E ka e Talisa, po. Po, qëra, po, bre, bre, po, është dhe modelin. Po, të shumë modelin e... E di, komni, komni, e di. Kam nga dhe rrështu që taku me Jenniferin, se te e kidi rrështu shumë i dresa. Po, zëtë, me Jenniferin në taku në... O, e di, mu më ka tregu kalze që të rrështu. Kalze, nga të tregu. Jo, e kom ngu, po, hajt, t'jabi mundësit me tregu. Kërë më konë i di, Sa të mëjtë, pa i bërë në në mëjtë. Jëm... Se ti kam këty, jëtë ato. Së kam këty, jëtë. Vetur personale, dola me autobus. Ta është të gjani Allopit e Porsche. A vëdi njerë, vëshaj, e Jennifer Lopez. Se Jennifer Lopez. E të elektrik u vonat vaj. Këtë rotin e të elektrik. A ka në gjistu atër ato pa dje, prishtim, prishtim për dje? Më të ka përdimin e bërë të vaqitë, jëtë ka dhe të gjithë bërë. A është kje që e kënë mura fja? Jo, jo, a është legjit e gjallë është. A është... Jo, a është Shakira. Me Shakira, bro, fotografi Shakira. Që ta është të kujtu fotografi të një? Fotografi Shakira, zë gjithë ku menur si Jennifer. Po, ane, vishë mirë tje, për mene Jenniferit... Sa Jennifer, ane, përke... Po, a, se ka ku... Po, Jenniferit një ti, mos u që detë njësër mas njëzër kur tiru, ta... Leorent, ku je, hajtë me mi putë të fotografi. Po, një me kom probleme emra shumë. Me ftyra se arroj... Me të po njerë, kur së arroj, a me emra fort... Qitë mirë të kjeqe e ko, dhe... Qitë mirë e ka shumë kjeqe, a? Po. Qitë mirë të kjeqe e ko. Shumë e ka të kjeqe që Shumë ftyra? Shumë ftyra, ose njerës të pa ftyrë që i thujë nëse... A ka një me? Nuk më taku, jesë më taku. Identifikanti ata njerës të pa ftyrë për shumë. Nuk më taku, ola, hallo. Përvejti, nuk dhja, vëtën se një nuk rime shumë, nuk dalë shumë. Nuk shfoqë, nuk mlënë shpijës. Për një me shumë dhe këshkët më mojë, që ti nuk dhena, di me këtë kohë. E kemi më rime. E kemi më rime. E kemi më rime. Përhet por, kësoj është një bond pa kryetore, dhe një kret veçantor ka bonda jonë. Veç është një akator, veç akator, këtë janë si cëllë. A jeni rrugës për me zgjedhë kryetarin e bondës? Jo, nuk kam e pas, dhe me thonë, na këna hopë konkursin, 2-3 kanë dështu... Kandidata. Tërëri është e lunë rullën e kryetarit bëndës lushnës. Po vishë 2 muja, ma është... 3 muja ka buë para një dy dite. Ka vishë 2 muja. 3 muja, vëca ja ka njësë me bërtip pak. A ma vrejnë ftyrë që i ka. Po është e ko rullën e busit. A dhe 2-3 herë, Alben, Alben. Veq konkurë që është i hapën, a po? A bo i me konkuru? Po ti të mre... Se ndo të të më ke pirë në telefon, ti ma bëjshë a ke konkuru e. Po ke konkuru e. Po ke konkuru e. Ka një apë nësishë. A veçantore. Hajt, fitim, hajt, këtë një naqe. Ma bre se valla... Pasha, zotin po kemë qa. Definitivisht. Lutëm. O një mantar i lartë, i bandës, për fotokopi. Zërtar. Ja, për ndryshë, seriosisht, ta shë ta u bëjnë hajgare, po. Unë i lartë një tjena fotografa. Edhe Exoni është Limar profesionist, edhe dhe më thonë... Ma të më pjeshtë bagë në forësë. Ma të një... Ma të një... Ma shtirë, në kam Shqipnimi, jo të alë dhutë Limar, vëdhe, se këtanë Kosovë apet pasë. Qysh me asë pegën të anë që e Limar? Qysh i thojnë atje? Personi që në gjyrozë, aji që bën gjyra, aji që bën... Ata asë në gjyra s'pithojnë, aji që bën bojen,
A den dyshi do fartir më pak për. Dhe parasysh atë blum, ha? Blum, do të ndesh është një gjë. Pastaj është çfarë do të është blum, është blum. Po ne gjojmë je majtist, je majtist. Çfarë bja? Je majtist. Me të majtën është du. Majtist. Po ta kanë shumë me keq kuptuar majtist, jo, jo këta janë djathista, jo këta. Po, kjo është majtist. Kroj luftës, jo. Jena politik se bandi jena politik. A politik. Kena grupi. A unë Valira jena antar të bandës politike. Jemi, jemi, nuk jemi në fërë. Kina i punë tjetëra? Jo. A kene në i punë tjetër? Jo, s'kemi punë tjetër. Po, e kam unë, e kam edhe trafikën që e moj. Kam një trafik, më njëzë. Të grondi. Po, mre, a je për bolë që është. E desha që të këm padikon, definitiv. Qysh? E desha që të këm padikon. Në trafik, kur vishë e me blitë duhan. E pesha fi timza, gjitha ka fi timza. E hekën gazeta, da? Gazetat i hekën, pe që i dollet ju në TikTok, mos për nako për lezën kërkush gazetat. Vesh me qitë ty në gazet. Jo, që ki qam qëtë, unë alo qëtë. A ko gazet digitali, që me video, për shalë. Se që të abonë gjitha nga të tën, tën, tën. I pas kem su krejt kanë për mes, dhe me thotë. Qysh për shkanë puna në TikTok? Unë e për veti kom pa disa video, më kanë dalë kështu të bo skru në TikTok, edhe më kanë pëllqy shumë për t'yne. Dhe natë t'yna po t'y. Më s'kanë zanë, më s'kanë zanë. Bile i jena falës ka t'u, dhe dhe në qëtë. Qysh për shkanë puna me TikTok me video? Dhe me thonë, egzant t'im duke që ja ke njësi pare. Jo, unë e kom njësi fundit. I fundit? Pse dhe në ti t'paren t'kom po? I paren kidojnë ti. Ti ja pas ke njës me qytë. Ti ja pas ke njës valire me qytë t'i fundit. Ja, ja. Për në me anë, unë e kom njësi fundit. Vërtit? Po edhe im kom kështë pak kontër kësoj TikTok-ut, se s'mu dëkshin njështë bura allo me dojnë me bërë TikTok, o bëdhe. Unë e pak qire me lo. Qështë e me TikTok o vla? Po që, po prej dhe tash, abëdhe. Serioze. Mirë, serioze, adin. Po, tani, më hinën pak qef, jo, interesant njështë me thonë shumë mirë, ja ne, jo, ka pak dhe lek që të, ja ne. Tani, u bu interesant, adin, ja njështë më këti kështu në primer mini lifestyle. Mu, personalisht, më ka ndiku edhe, më ka ndryshu mindsetin. Pse? Për shembull, në të kalumë si një njëri i thjesht, një limor, adin. Si një limor. Një limor që vishë të ishat punës edhe shkan punë. Kur ja ka njësë jetë atë TikTok-ët, më të ne ku menu që unë dëna dhe që të jetë në temë, adhen që është me paracit, jo veç lëthime, deti, ato këto. Edhe më të ne ja ku njësë edhe më morë me që të farë punë, pak ma shumë me dojnë, me bunë e farë skeqë, me teshat punë, se kështë. Që të të deshta me të pytë lapët, bjë në ere me teshat punës, me ato, me që kesh, me sajnë, me shku në gjirime. Këtu ti, këtu. Me paracit vetën që është të abudinë dhe... Egzam përdu me të abu një pytje se si një djali ri, dhe me thonë, e dim që pak disa prej djemve ose vajzave në Kosovë jenë, ndështë arka njerët pak kompleksum me dalë me teshat punës ose mi pa dikush, a të kanë dimu kja nëse ki pas në do një kompleks me të pa dikush me teshat punës? Po, bashkë të dhosa me lëllë. Që të bashkë, se nështë adhe i nga nga të puna për fuzën mendimet, se që e me Laurentin heqë, ti i së nga të me. Ale Gjengane. Po, po, më ka ndiku për me i largua të komplekse dhe, ta shone, adenu në di që nuk jam e farë Antoni Bandera, sa adenu me dollë, ose momi. Momi, që ama të përgjistë? Edhe, më ka ndiku për me i komplekse, edhe kënë shumë pozitiv, abëdin edhe, këm dollë të një kështë, këm vazhdu, njëherë e këm testu, a për dhez, a për shon, ha? Masi si jem shojt, veç këm vërti. Po, se une kër i këm përcjell videot e tua, për shta thashem ki dali pare në TikTok, dhe me thonë ka pëlqy që aja që, dhe me thonë, s'ki pas komplekse, edhe pse jetu punu, nuk është diçka fundi botës nëse punën limar, po zakonisht kanë komplekse njerës për ndoni teshave të punës. Prej profesioneve ndrëshma, po, të teshave të punës. Po, a nuk ka qita, kam një vesha për tesha, dhe po. Po, edhe une kom kuptu si një mesaj shumë i mirë mundesh me ushtru edhe pun tjera me TikTok edhe me... Për një me që në përgjithsia u ka hek njerëzve konfliktet. Se ta është shati dikën një ndërtimtar të e bu një TikTok shumë fani. E shani dikën me ploka të përnu e ko një TikTok fani. A ki bu femën, vla? Me TikTok. Ti që shkje të fullë me nëma që pëm veta. Ja, për zinë e s'ke pytja, a më është dhe vazhdo me përgjigjen. Lutëm, pytja është direkte, që Laurenti nuk... Nëse ka më nësi në dy. Nga shkru mesaj privat, Laurenti da t'lutëm, pytë e këzotë nga një bokatë. Unë jam i ri, Laurenti. Unë jam i ri për këtë tim, dhe të me fullë momi. Po përshirë, buzë më të për qëtë. Dhe të me fullë momi për këtë tim. Fitet, ama shumë ja keni pa sherin TikTok-ut a hajrin?
Orin lloj kena po ma shumë, shirën sa kena pas. Na... Ma të jena së shoshni ma grup, ma kalla blak, na jena tre, sa të qëto, po jena 8-9 që ulltujna bashkë zakonisht, edhe bujna ulltime ku gja shumë. Me qka po të tani? Zakonisht me trem. Me metra? Me metra? Me metra është të më Prishtin, ku përgjipëm. Të bu kërë të pjane, së më brek dillit atë. Kush e din? Unë gjithë dalje që atë gishtin, kush është, kush po me. Atë marrin Laurent, ti se kogja i gati, e gjysh me qkin kërë. Po, vështë në kërë, kërë, kështë i vugë, ne kusha në audio në nesha, diçka, ju. Nuk të në ashtë? A është ndrejo dhe Laurent me hyp në herë me një smart. Pa do në shofa kështë i ashtë. Ose me qelë ato në altë, me qitë kryte. Unë e kom vështë një mua për shkurë nëse bënd. Shumë të shkurë të ka të muhabit. Ju nuk bërë, pandit. Ishte këna cilë. Ok, ok, mështë të mërë i bëksirë. Po, ma është dhe ju lutëm. On së dalë pa fullë, veke. Po, Lauren, hajtë. Unë e kom vendosë se një që gjerë e mështë. Ka shpo Laurenti. Qështuam? Bënë një me bitë. Fol, fol, fol. Fol, dhe mua. Po, Lauren, fol. Fol. A me ty me t'kallzu? Laurent, apo dhe me fol t'i shka pëtën vetë, t'i shka vla, apo dhe me t'a vone një pytjes? Ja, ja, e kom vendos, e kom shkru që tekst. A këm t'u përmensh? Po, përmensh, e kom shkru që një avdhe gjem të e shkru. Kamera për ju! Fajndi e shumë. Kom vendos atë budalën me kallzu, e vdhen edhe në TikTok. Jo, vëjtë në shpër me me i t'budalë. E mirë, e mirë, e mirë. Dhe kësha ditë që kime thonë shtas kësha lëmë në foljes. Fajndri që pëmë dani asy është të sëjtë. Fitim që a kime thonë ti për vetën tonë na i deklarat kështu bombastike që nuk e dim. Po jo më shumë mirë dhe, që ta ja kom pahajrin, masë ja ka pahajrin TikTokit, pëtën ashta ka po pare për i kësaj pune. Jo po, dhe në që i në drejtë, në që i në drejtë, po ju rafonë tash është të lorës, rranë të mshelë, se ja kusha qik më zëtë. Ja, ja, drejkator ka pohoj në gjithë përsh, drejkator ka. E kena bo, ma sporin fillim, e kena bo, kena qitë video për fani, për qef. Nuk kena pas në farsynimi diçka, që cili në fanë të angazhu me profesionet tona, edhe mas nej të po që kena mbri një farë, i që një farë, adin të na njofës njerës të na po, e kena këthiju edhe në punë. Tash, e kemi një kompani që kemi hopë, që po mirëm e me marketing. Bravo. Do me thonë pe i kontraktoj në kompani të mdha kushtën. Bojmë vazhdojmë marketing edhe fanja dhe që gjithë që shohëm që ka nevoj kompanija. Sa banesa e keni bo për i kësaj pune? O, dy për shkosu. Ja, ka dhe edhe për... Te kodrinat... Po në një garsonjerë, veç. Ti vesh një garsonjerë, zë? Se mund galon pak anë, është dyshim. E këzoni, ti këmoti që është, e ka po veshim një garsonjerë. Po ti që je hip i funit? Mu më halon... Ti një iPhone e ke bo? Jo, qërë, mu më halon bab gjyshe, edhe që të nëjë ka marë të strada. Jena talot u shtimë shtetë. A ju ka në papu? Bashë e kam një video që kome nesër është të shtune. Dhe më thonë nesër kome paracitë një video që e kam bashkë për shtatë që më vetë që ke bu të tërë. Kështë që mënim, për një me e kam përgjigjen shtu me video. Nesër në rasa mujna me ndjek? Për i më ndjesën, zakonisht më ndjesë për shtetë. Në kështë që që gjumë të keqat video? Së që gjumë të keqat video? Së që mu më kam pëllqy ato që kom rrimi po, po ka njerë ja uboj like, ka njerë se uboj, po... Të më shumë nga bu follow edhe... Ani follow ja uboj prej sët. Ekzant! Një bërë më stani me... Ekzant, ti i fundit... I fundit... Që në tonë ti e po... Ekzant, i fundit të që je futë në grup me këta. Jo, në grup me këta. Këto është... TikTok, po... A bërë më vishme prezentu pak me ta kryu një ide. Që na jena një grup prej... 7-8 vjeta që jena prej dikon 12-13 vjetë shëshni. Dhe na ja kena njësë për fani, krejtë kësoj farë punë, abëden, e tash na ka met një emën që është bonda e Lushnjës. Abëden, kështë e ka po historinë e bondës të Lushnjës, kështë që kjo na ka met emën edhe që kjo është një ju. Bondës, unë jam aldobare. Po, në regu, këta e thanë që kanë qenë makt, jënë aktivizu, maheret. Së dhe në kompë të në media. Ti, kër i ke pa që këta jënë bo VIP, apo ndihesh edhe tarë edhe ti tash VIP si kur këta, apo ndihemi në gjithë VIP? Që të nashë të ndihemi në mas parë që më ka njëtë mundësit. Më stani në të më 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 E zolloj, deri në 70 kila. Mësë më drap. E këzën atë ka shërby kjo si marketing edhe i punës ku ti bën punën si limar. Po,
A vin ma shumë njerës, ta se t'kam pavesh ty edhe... Qire, të me vin pak një mosh, e njerës e nështë ta du me thot pak ma mosh, adin pak ma ka 50 jet, adin. Njerës ma të rritën edhe që kanë kirët, aksidentet, kërë kanë. Okay. E tani është interesant që ma zë dëdë dhe më thirën e thënë, hej, fëmija mi po të njërshin në rrave dhe. Qështë të po... Apo të ma lirë, nuk më kanë diku. Fitim... Nuk më kanë diku, diçka pozitiv, se biznisi është 5-6 etetës. Fitim, unë nuk jam shumë ignorant në këtë lami, po jam pak, se mu të Super Mario mu ka prej filmi. Dhe nuk... TikTokin e këto... Kom TikTok, po i kom një 5-6 vjetë, atë diçka një ditë një shokë, më thirin telefon, pse s'po jenë live, pse s'po jenë op, film apo një gjithë qështë, më ngarkoj, edhe hina. Hina, live një 5-6-7 të tërë kom hi, edhe një ditë më veti, sa pare i ke bo, thash, zdi me këshyrë, kur hi me këshyrë, op, i kësha bo 4 dolar e 30 cent, gati 4 dolar e gjysë. E tashti po du me t'pyt, që ta po du me t'pyt. Njerëzit po thonë që shkom një, po bojnë shumë pare prej TikTokut. A është e vërteta, që ndronë kjo, edhe a kini boju pare prej TikTokut? Unë e si e zëvëns i përfaqësisë së TikTokut në Kosovë, në këmë Jo, janë disa mënyra se fitohen njerëz për TikTokut. Njëna mënyrë që e përdonin shumë, si do mas të na është PSA e që hin live, do më thonë, edhe është jo një Livan, një rrje për fond, edhe njerëz... Rune Zhivën. Rune Zhivën është që kam përdonë edhe këta ndo kënë serjaj. Edhe masnej që aty e morin gifta, morin sene që ato masnej përkthejen pare, edhe ti masnej e mëndizën edhe i nxera të pare. Po mënyra jo është ndryshe për shambull. Jënë do më thonë 2-3 mënyra që njerëz fitojnë. Tani është pjesa reklamës, se sot TikTok është rrjeti social, është ama mas shumë ti që e përdore njerëz, jo vështë na, po edhe në përvendet e tjera. Nole, se... Edhe që është në nëjë këta... Shkitë në shpirë tonë, në fanë që e kanon e këzunë, e kja live, edhe pjesa tjetër si influencer që fitan. Po, fitim do me thonë, ju pjo, po bani edhe marketing, edhe reklama po ju bani. Po, te, apo do me fitu me live, apo vesh të di, se shumë jetë rësumë. Konë të keni po pare o burë. Kaj të kena ka të të një bërtit, am po... Po, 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 Thu ma njerë që atë pëtja ke bo? A ke bo pare, o Laurent, a ke bo? Se qështu dhe shka ke? Qështu ke intonacioni? A ke në bërë përgjigje që ke? Që dhe Gjavite, ke të kina ka 2 miliard? Nuk s'ka përgjigje që ke, Laurent, kur t'jerë zërë mu përgjigje. Krejt, kam bërë dhe shka bërë kësaj pune, kur shumë, jarë kur shka ka rojë zmejt dhe po. Definitivisht, si loj influenceri që je, zakonisht bizneset paguin për ftyrën me ta përdore dhe kështu që na e kena zhjetë qëtë formë, nuk kena zhjetë formë të lojvit. A ke bërë bora jo? Por e për juve treve, cila është ftyra ma e kërkume? Që qëfar ftyra të bukra keni të nështë në të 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 fitimi është koha këta, bëden. Koha, fitimi është koha? Po, po, fitimi. Fitimi është ekspert për me ta kriju një ide, bëden. Kjo edhe vizualizan edhe edhe në qysh ka me krejt pun dheri dikoni krymë fitimi. Tani, regjia skenari të fitim. Na paka shumë të dhe të kena numrin e njejt shekime me Laurentit. Adin na her Laurentit është maj mirë, na her rëne, kështë që sërë ja, për njërë. Ja, tani fitimi po ban kabla janë e, fitimi këtë kumë. Ka një rezun jashtë në DPS, ka një rënja qësë. Fitim, qësh funksionani si grupë? Për shembull, qonin, jo, përveç kësaj punës, jo ta që jeni edhe shokë. Dilni për një kafe bashkë, a e keni për dit të njëjtë në punë, që kur dilni me pi kafe, mas pari me njëre që një temë në muhabetit, qëfar video për bojna, qysh për bojna, tek për bojna, edhe nëse po, cili është mas dembeli për juve që thot najdet, për leve së të për bojnë, e bojna njësër. Mos më në aura veç qërë nësi. Mos më në aura veç qërë nësi. Jo, që të kemi në të tjeshtu. Edhe para se me punu bash, në kena nejtë bash shumë shpesh, edhe shihim shumë shpesh. Po tash të dëmës, kër e marëm një punë edhe kontraktojmë me një kompani, jena, që TikTok e ka pjesën spontane, nuk mujna na mund lidhë një orë, për shambull, gjatë ditës edhe me kry kitë punë që atë. Shumica asane vështë që t'i shetë diqka dhe t'bjen në diqka e rejo, se vizualizon në qatë njërë diqka e tjilë. Edhe jena në stop kontakt me një grë, për shambull, ku dhe që e kena. Edhe mas nejtë, për shambull, e marrë në punë edhe tani, shkojmë pak edhe atë hëkë, qysh do që e shohëm që ka nevoj me obu, edhe video, edhe sa në fani, edhe së tash. Fitim, po drejton aty se Exoni tha, ko ka jetit, tash dhe me këti ki me folë këta si ushtarë, veç me të shyrë. O si jësë, si lë shajkon, fa, ja, dhe juve ka mi marrë në pytje. Ati që ka pëtë duhet pytje? Ti mirë kuptu që ka pëtë thëmën, aden. Për shambull, ka njëherë e dikosht të ka dhe një ide. Edhe ti e merë si ide, kështu si e merë. Po ti problem e ki pak
edhe me ekzekutu, edhe me gjiru, edhe mi a pështot sene, ta bëde. T'keshët shumë, po kur të banë ideanë, t'keshët ashtë atë gjushë. Zdo këtë fanë, bëde. E tani, në qëtë farë aspekt, është fitimi ku i prejnë sene, pak qysh kanë më do, ka mënet më bua, s'mënet më bua, na vynë ma shumë njerës. Që kja është, pak a shumë, pse fitimi është ku kanë qëtë farë Cila është ideja për shembull që njoni për juve te ose ose ata shok tjetër tjetër. Po më dorë të shkruan ja tjetër. Na ide që u ka dok pak më e sikletshme e u e qysh jo e palidhje, jo e sikletshme, jo ashtu jo kështu që keni hezituar me bo, po çe keni bo, po çe ka vetë. Ata ku ka është Laurenti, se kë nuk heziton kurrë. Po tash ti më të vesh më shumë. Po tash kemi disa kuka, ndoshta. E kemi tash për çet pjesën e Talenti është pak gandal, ama kur jep një ide extravagante, ty për shumë moment që të kujtohet direkt shumë të Laurenti. Dhe egzonë normalisht del, po kjo e ka pak që nuk janë një. Nëse më një me scroll, ju shenë e vidat për shumë mundu baj që se lojnë me himin e vend, shtrijet si fëmija ka në Atlantis, ta shtu du me kalzune që... Që shtrijnë atë dorë, është pjesa që... E po më të himin e pak spektakulore, Laurenti, më në gjikuhini, se shë zhra peknike. Është karizmatik, Adin, është karizmatik, është karizmatik. Do të pradojnë, që kjo është qështë që... Që kjo është qaja që e bon këto më që kjo është qaja e kjo është qaja e kjo është qaja e kjo Unë e më mënu, ati ku me di sa më mënu me bo diçka, me mëri një nivel për më do këtë fane, nuk mëj me mëri se ftyra nuk më lënë tani, abden, jo, ftyra... Nështë edhe që e limar. Edhe që e më limar, po ftyrën e ka ma të e njëra, abden, që që jam rë, kejtë flerë në tokë të qatë, e fje ka ftyrën që është ma karizmatik. Ma se ka ftyrën ma karizmatik, unë të mja bo një pyjtje, Laurentit. Oh, ma se... Ushalla si dhem. Këto të rritën, që s'do shkutin në të bëti. A të kanë rritë, po bashkë për në ndonë a i sen, a të kanë rritë shancët prej që jenë TikTok? Me femra, shancët për s'ja. Për femra, për femra. Jë, në për vetë jam shumë djali mirë, jam i urtë, avdhen jam familjarë. Jam shtëpijak, për shambull, këm qef. Kërë shën një lullet mirë në pazar, që e blej qesën saksin në teras të anë. Për shambull, e fshi salonin me fshi sa vdojnë gjithë. Kur t'ho bëk pjadë... Për një me, a bëndë vise dhe t'i shkëmë për vete. Po ka dhe dole o të dole më bukë me njerën në të pojnë. Pjatën për shambull gjithë e fshi ta ullinë në bukës e eki i lasa në sotë të përë. Për shkaj si vëtë jo sa vdojnë, sa të joja është... Në basë i sajnë anë e përkuptej që kjo është tulip gru. Dhe më për dhe me kaldu sa djali mirë është e përë më vëm vete. Ose e shtë Për që pyetës Laura ndlash. Hajde për çdo vës, s'ke na shkëmbi dhe vës, Aurora hajde valla. A do kanë rrit shancat për femra prej që jeni TikTok aktiv? Po ne kështu mirë jam, apo tani jetën private kam të mirë shumë. Dikon po dëmë bash. Se thotë era. Jo, i lumtur jam, jo i lumtur jam kështu. Ke bë famë? Ha? Së të vëmë vetë Allah, ku shumë më dratë është dhe të Allah. Po nuk dhe një mirë në vesë më heshtje, nuk full heshtje. Pësë s'po përgjigjesh, o vla. Me thonë po, be lo mu kanë rritë, se du kanë rritë. Po po, shansat po, janë rritë shansat. Se me thonë me të rritë flakë, a du kanë rritë flakë, të kanë rritë flakë. Qash është të e zgatë përgjigjë, du t'i i rritë i bërgjë. Po dhe t'i për të desh, a i kalan. Ai kalon është. Mirë kanë kur ardhën po. Ha të pak mohon. Ja është bak po pasë me lut, po pasë me lut. Ja të gjizën, a vetëm se a mos dite me lut, po të kanë. Okej, as e jemi tjetër. Çu do bëni pyetje tjetër të hapeni mundësi. Po gjizën si lut, okej. Hajde. Laurin Lutina është i mirë edhe në imitim. Okej. Hajde. Laurin. Veç pa. Çi ta familje. Po ne imiton më mirë. Po ne imiton. Kryetarin lutet edhe lutet. Po për malën Romën, hajde. Kryetari në Prishtinës edhe lutem, Laurent lut në anë që të përgjigje, më përgjigjë si lutra. Okej, okej, në rregull. Jena shoqë në Tina në vaj. Po në pak serioz, aj. Okej, okej. Kërë vajza po të pyt. A i ki gëni, në i herë, asa i ki rajt, kështë të ma shqip, du së të të tu. Nëse po që ka i ki rajt, që këta halon nuk e kanë marrë vesh që i ki rajt për diqka. Këtë jam jesë këtë. Nuk e kam, zakon, kur njetë me rajt, jo dosat e mi, po kërë kanë në botë, heç. Shumë është përgjigje e sartë. A, si Lutfia me e përgjigje na? Luta! Luta! Asë njerë nuk i kom gënjë, Luta, po kërë kanë në botë, nuk i kom gënjë, asë njerë, vetëm. Jo, vajzat e mija, nuk i gënjë i kur, aqë më pak vajzat e mija që i du shumë, ju do në babi. Panire, se e pyte, a ke gënjë në herë, që ta është i kur e bëni pyte, a ke gënjë ose shokë të sekundë, në fillim kur ta, dhe me Jennifer Lopezin, unë e menova që po gënjën, ta është kuj kaldoj që se në gjithë.
Jennifer Lopez. Ai cum pa Laurentin. Ai cum pa me Jenniferin. Ta ma hala jam qerdhe ta. Bile ka njerë jetëm kështo jetëm me Jenniferin. A qështo jeni me ta? Qështo jetëm kështo. Jennifer e kuam atë nuk të se linja. Shoqe jemi shoqe kalamë. Laurenti dhe Gjeni. Dy zemra, dy shëgjeta, jemi shoqe të vërtita, e kena në bio, dhëtë në Instagram. Laurent, a cili është tiktokeri ma i kesh, si pas mendimit tënë, që... Kështu në Kosovë, atë ikon të shka? Në Kosovë, qëta që i njuhim na? Që i abzor, kështu po... Që i abzor po smënët me, okej. A më ju dosta që i kin... Tiktoker kes nuk ka. Ose çfarë përgjigje? Ka TikToker që mundohet jo veç pak se valloj s'pe di, kështu a vetëm bar sak me të. Po ne çfarë ron si kështu të pse pse po? Dhe zë më shumë për shkakun njerëz kur ja përmendin, apo kur s'ja përmendin. Ju. Po çere, jo, sot unë s'e kam problem ja përmend armën. A po den çysh? Nëse s'on pëlqen ti TikToker, e voj not interest. Ja po den çysh. Po për shembull koçi ja ku bën not interest, as më çat më. Kujt? Po për shembull, po si po më kesh apo më anse të foti krasniçin, a vden se kështu po çan ti knon, po nuk u po çan tonaliteti kështu bash, a vden dhe këto, edhe këto jemi të fort do të thashë. Ai më dana? Ja, di më mi të fortë, se ti çfarë ke qenë nervun, kështu vetëm kshel hunte e mi tan. Po ti çysh nuk u po çan tonaliteti, a vden? Jo që s'u po çan ajo se njerëz, se më foti më deklarot. Për mua fitet në emisionin. Foton po çan si njerëz sa shihet që ka shpirtin e mirë, a vden? Pozitiv edhe më. Po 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 TikTok, Vesh për TikTok, nuk më pëlqen, por ndryshe kështu, më pëlqen që shpirtin e ka të mirë se vrejët, apo të. Fitem, kur keni fillu me bo video TikTokut? 2020. Jo nuk pyta kur keni fillu, po, kur keni fillu, kështu, një sa... 2023, halo për në gotë. Halo për në gotë, halo hit. Po, kur të gotë që kja. Bre, bre, bre. Po, kjo i kme se i kam për në gotë shumë. Vazhdo. Kur keni fillu... Kur keni lez, veç kur i keni bërë shumë views asa aneksi, followers asa... Që që kanë fillu me e reagu familjarë, të rejtë i shëshnia, ju vetë a këni njësë pak si mesë, pak ma si gjërë, pak si... Ha? Cila ka qenë për shtypja e pare njerëzve, po, kur familjarë, nësë të pas të rejtë, kur keni lesë? Po, po të kuptaj. Kur ka dalë TikTok, e këzoni tha që s'ka pëstu, në me Laurentin a marrë që tërë ma shumë, edhe do vidau në apatë në vojë viral. Atërë e së patë komfort ishë më ndomë TikTok, edhe në njerë sa këshë në notë, që du në pandemi që atërë. Edhe në pandemi, për shambullu, konë një interesantë, që është një në qytet apo dhe një në anëgjith, po ta shkurshysh edhe të këshërshë njerë zëzë të falqin, ta përmashin i TikTok që e ke bukun, interesant. Fani, na këna bu gjithë sa në fani, në video, së këna jetë ma gjënë, kjo pak dorë në djathë dhe qajke. Unë e këmë jetë ma gjënë për që akumë njësë në është trufit nëse, kështu jo, në ajësa. A dhe s'ka pas të bëjt me TikTok? Që jo ka të një istri. Burda. Unë e shkova me fitimin edhe me durimin, shkuam për pushime në Bodrum. Edhe... E pëse më podrëm? Po të qysh ma në posë më shirë. Podrëm ma për shtatë ka bëtë edhe nuk një jetë fakt. Edhe si sa unë ma shumë. Edhe po edhe në zetë. Vëk. Edhe kërë këtim e bënëm një video atje, when Albanians pay for ultra all inclusive. Edhe video ke u bo viral. E postu mu atje... Po, fër një milion, po. Edhe kërë këtim e ke ajte edhe të prantë në dollëm. A ke video e parë që e keni bo qaja? Jo, po ke një e qasoj për mos e ke qaja. Po, një për të parave. Një për të parave që i ka morë 800.000 klikime. 900.000. 900.000. A dhe nuk kanë e parë që i ka morë qaja. 92, 99. O, pajle, o, pajle. Bravo. Edhe, u kanë interesant që kërina këthy prej Tërkis, u kanë ditajt edhe të prantën i mdojnë, për i mdojnë pa këta. Pa... Durimin edhe... Pa të bondës. Pa bondës. Kene moja obetësa atje, të jetë rrugës njështë të më thonë, obetin, hej, këna po videon. Adhe, qështë të e tani shkove një kofi, edhe shkove në banjë, ato një herë dhe qika, adhe, në manë shumë që të fa më abeti, më përmenë. Tani dhe aset cigoreve edhe i thirë, këta thash, djemë, adhe... Hajde se këna lejë, hajde se u knaqa. Jo, qështë e këtimi, këmë thonë. O, hajde që përna dojnë qikë! O, në që më konë në TikTok, ka tani më... Dhe të më dhe s'ke pas djemi e që... Jo, në që më të temë, dhe më thonë. Në fitimin. Tani e ka thirë tajna... Edhe kërë e konë thirë, fitimin, i thash që është, hajde, se jo valojnë këta së në besërshën, ta shkajtë se nesër këmë një qikë. Hajde një me mu përdojnë, qërë njërë që është përna... Nesër me të njëtin situata, për ti dashku me vërtetu që në farma abiti që bethëm e nabde. Edhe prej që atu i tani na e kërku mjolten edhe nuk ju kina do mjoltes. Jo, mjolten... I qëfar mjolten? Kështu mjolten... Që janë pi blikë. A ka mështë në i koment familjarëve t'juj. Djemë të tezës, djemë të hadës, familja ngusht.
Familia ngurt, përgjithësi, me rahu me njerë përthur, u e këzo, që ka kjo mërë, o, anaj sa. Mush Instagram, e? No, ma jam nuk më ka besu, dhe në shku të frizirë, ka. Adin se aja mu të në post të shpia që dhe në një njëti e ma, pa. A hajtë përse e këzo, një, adin të... E që da të në të qyri, kjo e ljo pa ju, në bëden. A ta ne... Tane, në dhe tjetër, që shku të frizirë, ka kur u këtë, ka. E, më rrët krejt ato, tha të frizirë, ka të njëfshin, adin për të njëfshin. Krejt frizirë, ka të për të njëhin. Qa të herë doma jam tani e kuptej që adin nga kina jëmë bu dhe viral pak. Dhe vede kështë, se për ndyshe, të në të i ke diqysh, në dhe të i thesham nuk po hime një farë markjet adin, se krejt isha i zhët edhe nuk u nisha mirë me hinë markja që është. Pa pëse qa hiti që mës me hiti? Pa ti kush jeti? A të gjari kujna i e? Kjo nga shkute dhe ata të qënmi. Po jo sa, jo sa. Gjitë nuk isha e numra tesh. Dhe në egzam, dhe. Knaqë. E se gjina zbritje. Pitem të, a ki pas në reagim prej familjarëve? Po, ma ka rësi shumë të thonë. Po, ta është akë në jasaj. Më falë, o në fitimi nuk e kom pa shumë në për video, dhe më dhënë e kuptuva që fitimi është kuka. Si me thonë në regjine dhe i ka idea të tiktuka. Zonin Laurentin, faktisht. Po, dhënë, Laurentin, ma pak e zonin e kom pa. Antartë të tjertë bandës nuk i njohin. Po, ka pos reagimi interesant që shtu atën. Kë koka, pa të regjim? Ka pos reagimi mas tiktokave që jem shukun full me dikën për puna, vëdhen, edhe t'ka këshqyr zi sa herë, dëgjime një farsyni si me dosh me të rej, pa t'nja bre dikona, vëdhen. Da shte edhe që t'ka poqë atë, jo shë Allah i zdi, adhen... E dhe i këtë e shë t'a jakë. Që si lehe reagime ka pos plët, mas nej, me njerë kjo qështë më abet, kontraktën pun tjera ma letë. Ajo qika që i kon, adhe që t'posh? Jema, do një duaj. Apo a? Shumë ke. Po vë si ke shkëru te mo? Po duhet mi shkëru, vla. A të kanë rritë kërkesat? Kërkesat? Për që? Për të dalër në dejte? A për në zemë e sa më ndohë këtë vit një duhe. Po dhe? A jetë të një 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 Mu më së vetë në eqë, mu më së vetë në eqë. Mu e s'kine ullin e vetë, mu për shumë dhe reagimet e familjarëve ju në nga sen wow, se e din ata, vëdim vesh, e të kena po, së dhe kur gjë, se e din farin me në shpejmë qashtë ta, vëdim. Po, po, që kjo është dhe dhe arsyja, bravo. Po, për ndryshe, na i na orë si shëshni me një gjendje, sa që i na për shumë 7-8 vetë atë nejtë në telefona, se është nëjë moment që s'ki mua beta, vëdin. 7-8 vetë në tavanin, 7-8 në telefona? Jo, në shpet dikujna, ose në salën, ose jena jashtë, në qavdi ku jena nëjë farë ambientit, në byllër ose të hapur. Edhe ta shkina fram të nejtë, kejtë telefona, edhe që shkina të nejtë, njani janë njës me bërtit si budosh, aaa, diqka, edhe kejtë vazhdojnë a venajnë telefona se do me thonë e dina qëfar kapaciteti, qëma diga, me të nëqysh. Nuk është që reagujnë a nëjse ma, se e dina që jena se cilje ma i meqëm se tjedre, a vëdhen. Ma i meqëm, edhe ma i nolëm. Falenderit për këtë përgjigje. Po shkojmë me një blok marketingut për të rikëtujer me pjesën e dytë të emisionit Pak Pasër Natën e Mirë. Zonja dhe zotri, por i kthehemi për sëri në emisionin Pak Pathën Natën e Mirë. Më së tëtë, ma, u marishte, ishin qaste poetike këto. Ishte aktrem, ha. A frigohet që është të gjitha? Kërkon i vogël i ka ro për gjyshit vetë pidore të ashtë. Tri jarë e kam gjuna, dy jarë e kam prit. Kjo ro pidore të gjyshit vetë ta? Tri jarë, pa të në qutë e ralë, vishë dy jarë më kam prit. Stani, kam prit. Një ro, din këtë është, ka u përbi. E kena një sfidë, e ke pa emisionin se diskutum, shtë Jolio, shkri, a ta bi është bani shkri? Jolio, shkri. Jo, mirja, mirja. A ta kështë që të shtri është bani njërë? Jo, mirja, mirja. Ekzon, emisionin e ke pa, zarfin, e kena një lojë sfide, e hap zarfin, e këqur që ka po të shkru në letër, edhe e diskutojmë, e komentojmë, është dhe shre puna punën, që ka thune, një ka, kësë s'pes gati, ma shumë se bëllë fulla. Të vetë qëtëm në tim, a dhe në kështë? Po, mërone të qësën rrugë, të veqë jepë gafë. A, zëve një për mi. Jo, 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 jo. Ja, se kej, tani tu jo se ti i ke ditë. Se ti i ke ditë. A dhe se limor me njëherë i ka se në gjyra, të dhe në api bja një. Në rëmimi profesional. Qëfar gjyra është një me të limor që... Blu. Blu. Se kënë shqip një u rritë. Blu erët. Blu erët. Egzat, të lutëm kontrolat mikrofonin.
Mo. Ja i shoh. Çaja ti. Ja i shoh. Sa më çava e dita, i ri e pa çava. Po thot, a do të më gazoj ti na? Po, ja, nuk ka kamera ta ja. Kush kam? Ja, po thot thirr dikon në telefon dhe në skena, si të atë kisë të kam bitur, otri diçka me ta. Pyetja më e mirë ever të karo, me të mirë në këndë ose të grupit, apo të taket. Shofa e ndirë që apo të gjithka, e qënë load speaker, e thirë në emision, e thirë në telefon, qovë dikon të grupit tënë, që ata 7-8 vetë, kënë i kështë të përmazë, kështë të kanë gjenë otri diçka, ose kështë pëtën mu largu pe ekipit, je i dhënu me... Ata se besojnë, s'kështë dush te? Kam një problem 4%. E që në tapi telefonin tamë, thuj e këzën jam. Ja gjeti me një herë. Po, përse jo, në dyqysh jam një hapën. Për me prish puna? Po, për zë. Që të sikur. Speaker që. E nëse shonë? Që këmë me bukë? Hajte, ne! Ja se nga jabojnë apep, për që ta. Të tiri që telefonin, se këja kom mërzi fërt me dojtë kamirë. A, lëqë, lëqë. Po, po, në lasë speaker. Eksa. Që të sikur. A kryva, a dhe... Ja. Ka, ti tjerë, nuk përse të përse të përse të përse të përse të përse. Durimin më sa therë, së durimin së prej këtë për kur gjëhec. Që, a vre ta gjithë, që është rrëmë i mirë dhe të vështirë? A, zërë. A, vanë, që pëthirë në beshë. Oke, pëthirë njonin që akum jap kirën ma herët. Edhe... Si ka pos porët në mjap kërët. Në mjap porët. Si ka kërët porët, ja kështë i kërët. Po dhe jo, ja kështë që përështë i kërët. Pa të përështë i matë mire që kërët. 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 Unë pas të ma me dejkë, dhe të atë që dikër të njëhoj. A më pikat. He, doj që abone? A ke në regull kire? Po, më në regull, po më dojla e di kasë. A... Dojla e në e kasë, po ty veshë që di. E qysh me të puna pore, se veshë shpejt, a din? E dhe një asë, si një adhe. E, qa me të puna pore, se së në ka të zove? Po ta shë, më ata sigurime të kyve që ka... Ka më nej... Ta ona me konfirmojnë që ta onë, që atë një djetë asë dhe ishen. Po? Edhe... Ata ndësej që në ana që së jave i qetin. Nëse dy ma shpejt, ta një veç kapëm. A, sënë të asë kishe mujtë me bune sa, no? Bilin një mi. Jo, që të të e në s'ka... Pani bilin një 30 euro, mënir. Po. Një mive, o krilet! Qëre, gjallë, do e jam hirë me një emision, o vëdet, edhe... Këta më dhe ti rukë me bojë që të parë pune, më dhëf me thirë, dikar me një skenu një pjesë, kështë që përve që mërë më janë që dëna me thirë ti. Vetë doshtë me thirë se nësë dhe ti rukë. E, o kri. Doj, të kërkej foli, më staninë, sa du. A më porë të dhemi, doj, e njën zemë vi. Një bile 30 euro. Bile që atë një 30 euro, atë një rëpinime, 200 euro 30 euro. Doj, respekt, të dua, pa fërë. Jo, këtu je para 35 kamera, vje doja. Respekt, respekt, kërë i folje doj. E përshëndesin doj. E përshëndesin dojen, falinere të shumë. Doja është fërë djallë, është adin është e du fërë. A i që doj, a i që atir doj. është gjoli doj, është gjoli doj. Okej. Forja ma e bukur këse, një një mi bile, a i e vëllë. Ani një 30, dhe me qëtërë, si me thonë, 70 ose 72, qëtërë një 30. Sigur dhe që thyshën, adin e merë rrugën bruto a netë, adin, jo, 725 euro, adin e kam netë, apë jë netë, pljotën e bruto, jo, e bruto është pljotë, bruto, e netë i marë 700, adin, dhe me kështë e 24 euro bë ndryshime, adin, dhe. Qëtë me pojtë, a natë, nëse ka mundësi, nëse ka mundësi, në kam shumë qafë. A pak, një kanë të shkurt. Një kanë të letë. Qërë mu merë dhe rënë se kësha t'ju kërë. Edhe merë dhe rënë që kjo varë se t'adhe, po kje fani. Po, e shumë kje fani. Për një, në televizion dhe t'mi gjithë një e porë. Në të relaxon pak t'a ulatë, vëzmi një kanë të shkurt. Hajde, hajde. Moj zeshka një ime, shikimit më djek si zja, pran lumit që nërojmë të dy,
zemër ke më njima, muj zeshkania ime, shikimit më djek si zjar, pran lumit qëndrojmë të dy, zemër ke më njima, kuptoje një zemër djali, që dashuron, dashuron, kuptoje një dashurit sinqer, që ta dhuron, ta dhuron. Kuptoje një zemër djali, që dashuron, dashuron. Kuptoje një dashurit sinqer, që ta dhuron, ta dhuron. Që ta dhuron, ta dhuron. Masi publiku mi patëm kejtë dhe shkohë në tane. Unë e përdu me pytëm duke të ti mirë është ka pak për muzika. Ka pak, ka pak, ka pak, ka pak, ka pak, ka pak, po te pak që në zonë. Zonë ka pak? Po, po ka pak. A dhe zë në kejtë fund, në shqiptar këtë të tina. Merë është edhe te, di. Kejtë i nga këmë tonë, kejtë taksista. Me këtë nuk ishe bashku nuk. Me këtë nuk ishe bashku nuk. Më qa fotin? Qa fotin? Qa like nëna? Ajo? Qikër? Ajo? Me doha që është një djallë që e lu një gru, të shka? Foti, jo, foti është këmëtorës, mu për video, mu më pëlqen. Nuk e di që e kanë këta diskon nga mone, mu më pëlqen. Unë më pëlqen si njëri, thash, visë nuk më pëlqen të realitetin. Po, dhe jo, mu dhe si këmëtore, dhe me nga i pëlqen. Pytja më në për fit. Haj! Me këtë të gjizën, hajte. Ka lukë një treja. Me këtë të gjizën e ka prit paraderës shpiz disa herë, po kjo nuk i delë, këtë e sem të shpija, sem të shpija. Ty be adi me kanë si qa bashkunu, me dikon që sëm shkanë, se jo që kam në e farë varërës. Po tash një arë, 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 një. Do më thonë ty nuk të pëlqen meda, apo? Jo, duhet në amet, për shëndetje. A nuk i pëlqen meda, do më thonë këti? Se që të më du me dojnë? Me medën, do më thonë. Po, se shumë shkana, vo. Qëta, se nuk kam e farë barire me dikën. A që mu përshamë, o me shpirti, mu më pëlqen që kjo? Se përshamë dhe adin meda, është shumë këtë ori mirë. Mu pëlqen, vo, njerë ma me vlera, nuk e di që kanë... Po, qa që është i famshëm, sa që mëronë me në emri ti, ta është lëgarete. Të më në mundzirë, vishë ki më thejrë, vë. Shira, fitëm, fitëm, për të ndrojnë a pyqe, rasi. Hajde për të apoj një pyqe, një milion shë. Një milion shë? Po. Unë e përkëm sëra, se një më fita. Hajde. Ti është të rëndë qëtësi, se së është për ty, ajo. Për shka këtë TikTokut, dhe me thonë, që e kështë fitu një vlirë 1 milion euro, me cilin prej do të vishë prish me egzonin, a me... Pa tjetër me njënë ishe, është duke vrish fit. Me dreqin e verë. O me cëllën duke vrish merë 1 milion. Ta vajnë dhe dhe isha vrish me t'ka vëzër. Ishe shitë dhe për 1 milion. Jo, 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 po sa më shatë mu përshamu. Sa e ka shmimi nga të... Të da urofa me arës, kjo po t'a rriti pak, lo. 5 lejt. Jo, nër 5 lejt. Në rohën i kështë shitë për 1 milion. O, lojnë, se jo, e nuk shitët, shoku as nuk lejt, as nuk shitët. Për sot bashkove. Unë e pedi që kjo është rëpytja, dhe për sot banome... Unë e pedi që kjo është rëpytja, dhe për sot banome, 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 Shumë thjesht. A pëlqej? Qështë të përshtypja e parë, qështë? Po dy qysh nuk e diçka wow, a vëdim nuk e kjo qa mu një kes, as për i porët e tina janë, a vëdim? Po. Do të udhme e pësët? Mërë një zatë flutëm. Knej. Mo. A një qëtë ndraj? Tu, tu, dalja fajnës. A pëdojnë që të zarfa 5 eurë? 5 eurë? A një merë, zarfa. Po qëjtë, po një merë, zarfa. Një maja, një maja. Ja, le, le, së po qëjtë. Qëjtë, se bashkë po më ndërës. Po që një milion euro, lotë e kove të rishna me të direkt. Qa ka më ngullë? O, yes, o zëtë, po e lejtë, fajnë dirit, shumë që është tipër e lejtë. Recitoje një poezi që e mba me nga familia. Deshi lepuroshit të për një mrekullit të vishaj me roba, por si kur njeri... Në, në, në... Deshi pan të mërë? Saate që stek.
Ja, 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 Laura. Në kamo, dima shumë. Suse, suse, përsëritë. Jo, që e den, Laura, lutem. Në klasë dytë, në susja, pa të bon dyshe, edhe s'paton më shkullë. E kam një kërkes. Po. Kamo më në susja. Para tabeles, hajde që unë kam. Që ku e kena tabelet? Nese, vish me kranë, dhëni me morë kësës. Ko gjaj gotë. Ko gjaj gotë. Hajde, se... Performa në kështë në... Qaja. Për duke të alë të janë, Po qëta e didesh në dëngjës? Sa veç me qitë në rrugë, dukon dikon të kemë në erën. Të tatarit kujtohen edhe fjallë tjera. Edhe unë ta në gjatë në dorë. Edhe unë ta në gjatë në dorë. Dhe e vetën kërë e konë fëmi, Laurent. Këthish klubën, edhe mas poli. Vesh klubën kërë e konë dytën klasë. Me qatë emocija. Susa? Okej, po më susa. Dishë leporoshi të bëj një mrekulli, të vishaj me roba, por si kur njeri. Sa të herë e këna thonë edhe me gjeste. Por si të mjerit i shkoj puna hoqë. Veshi pantalonët. Por si të mjerit i shkoj puna hoqë. Sepse veshët i gjatë. Sepse veshët e gjatë. I dollën bika poqë. I dollën bika poqë. Bravo. E gënë, e gënë, që ka mendonë, cili është mendimi jëtë si ti... O, mas pari kë koka. Mas pari koka. Ja, mas të tu mësëm të luta, dhe bashkë po më vjen pak edhe palinje koka. Për shtypja par e jëtja për leutrimin. Lauri, për Lauri të parë. Lauri, do të marrë Lauri para me dosteve. Çfarë është poezia? Çfarë note kishim ja? Vetë pas se kam qef, nuk kam qef mi gjusa, ta vlen, kam qef mi lan ku i marr apo ne. Po vazhdo. Është gjaru njëre. A dhe që kënejmë shkëve që pak të frek, ja? A e për qështu i kashtu. A e bon me në qe qarën? Notën e qarën. A e bon me në qe qarën? Qarën synë. Ta shumë se për marrë para sysh, për të marrë para sysh, që në klasë dytë ja kshalon i kotër, shëse pak me ja pak vullnatë. Kërë të bërë në që të një mundi kosha? Ja, ja, se po është që të më e. A më një mëjnë e kosha, a në kejtë e dita vetë? Ti nuk e meritohen me të ngjel, a përder e meritohen me të motivu me dësh. Po në dësh bile... Me lanë para shkollon e trivja. Bile nane një a përden. Në dësh bile, a përden bile pa ja. A dësh të ke meritu. Allo, a moja i jo më në profesor ati. Po, vazhdo profesor. Së do mja qitë vetët. E kënë, notën? E kanë të dova, nuk menej që e meritën dikosh në klasë dytë, apo? Më ngell, po e meritën të pak të një dësh me kalu, edhe në ashtë ta vitin tjetër më përmisu. Edhe e kena shake, punojmë bashkë. Adin, i njët shpiz zatë e kështë, adin, tresh. Ja njët shpiz. Ja njët shpiz e kështë, tresh. A më në me pashe ku më kalu për dushë. Do më thonë një trash se di, unë e nëshë ja kështë. Kërthej, nuk e kam shumë komplet të jeshë. Adin, kërthejshin dë mësu, sa Një pesë të lëdhë. Për të lëdhë. Aden, ato e kom vitit njëta jo. E, a vedon dhe ke një pesë të dhe ke të lëdhë, a një kotër shë me ëllë. Me ëllë. A dhe me qaj të të jetë. Qaj ëllë, për i të me të një mu shumë. A, një mandë. Shumë në ka një mu. Kom dhe pytje dhe për egzunën. Jo, me biber janë. Me biber, ok. A këto me veti? Jo, me veti. Kësha për majonezë e qëtë? Komplet. A këtë mos e qëtë se për vjenë era, më falë. Sa këtë se këtë në gjitha? A këshelon profesionin e limarit për TikTok? Po, në jem të elon. A jetë të elon? Tash, qysh jem të elon? Aden, jem të punu për moment, e më shalë jem të imojt tri puna. Ok. E kam punën e parë kërë ndihë dhe me këta në 7:30 më njësë për me unis në teren, ku shkojna deri në ora 10, zakonisht i kryna punë në teren që kena dhe më këthy, edhe në vazhdoj prej ores 10 deri ka ora 7:30 të vromi me punu, dhe apet prej ores 9 vromi vazhdojna me një teren tjetër, ku jena me një kompani tjetër që punojna natër, kështu që veqen të menu që me punu ma pak, po jo më të rejkë plëtsisht. Okej. Dhe me thomë, a për bjenë qëke që je të fitu ma shumë me TikTok se sa me... Jo, jo. Se me... Jo, ka pa fezi, që ka pa fezi që... Qa sezoni ko, a? Unë nuk e di edhe sa vjetë në kishin vi me TikTok mi bu 5 milion euro. Më razin në TikTok nej, për nëse asë e kësha ndru, s'ki shkon problem. Pa një të punë, tre punë athe i ki, që shjetë qasaj u dhe jetë me gjithë katërten. Me patë shmëri, një milionar dhe më fa. TikTok u kështë, ja ka njështë më bo fana, bëdim, për dohet interesant, edhe njëm të në kohën mrena me një objekt, të në kohën punej mrena një punë, shkë. Edhe nuk jem teren, kër jem punë në limari. Kështë që kjo puna tjetër për mëndimën që me dalë jashtë dhe më socializume njështë pak më shumë se kër i pa isha njështë, dhe shumë tërë një gjithë. Me gjithë, e cila është figura publike që nuk ishe dashtë me po në TikTok? Që s'kisha dashtë me po në TikTok? Me emra, së në fulla me emra. Fati. Fati, jo, jo, i kërë. A të pufë në gjithë fati, dhe vërë të vërë shkallë. Ose që ti e veqesha që është në TikTok edhe që kënë njërë,
Autoservice spicin, adin së mbërshka. Ju, ju, së prandaj, së prandaj, vazhda me jamër, vlog. Hajde, tek zë një jamër. Okej, Taulian të ruqi. Sërsh taj nuk existan Taulian të ruqi, vazhda me një jamër tjetër. Hej, pa, pa nolli ka dhe të me të nolli, dhe një jamër. Nuk existan, nuk existan. Po, thuj e një jamër. Pre të besë që kanë dikosht e vapë, kom harru vëllë. Lene për njëre se koqët. Okej, okej, okej. Ju, ju, okej. Lene për një jamër të lë. Për nime nuk është kam kujtohet nuk është kam kujtohet sakt kërna mi e falë nëmnin, adin kështu. Po... E gjenë dhe na i bënë screenshot. Jo, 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 mëj qëta është në ndërku kërë të mbjenë mërë me tha, kërë shumë shka njëve. Po, hajtë se përda e për në qëtë mundësi. A kotën pa të bërë? Pa të e në fund të kam e kaldu e mërë. Oferta ma palidhje që e keni marë për bashkëpunim në TikTok. Na i oferta kësi 22 cente... Po, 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 me kompenzim. Po, po, në një vrese. Që tu oferta që na japin kompenzim, une jam këndër ty në adin plëtsisht. Qëka të ka njep kompenzim për shumë për nëj reklam? Për shumë me tjap adin dikosh për shumë tepe. E shpjesa 2-3 stazë, ose jo një të... Ta është sinqerë. Që përduhet kështë në kuptim, por përduhet... është problemës në ajna të rëveta. Adin të është një të pina së në ndojnë. Na, zakonisht, shkojnë të fri vjerën për... Kur të ndojnë apore, me ndojnë. Po puna është që përshamë... Përduhet kështë adin, kur përduhet tepe. Po ta është ata, pavarësisht asoj punë e dyshysh, tepe, brate. Në vica kina blje tepi jetë dhe nuk në vyshe. Që me zhë po di ka i meri motë. A i tu bashkë në dorit e qysh me da tepi o vla? Qa që kejtë meni a mëra bu një reklamë? Qa që kejtë meni a mëra bu një reklamë? A i ka që jafë me mi bu reklamë? A i ka posë nevoj për reklamë, na kina nevoj për bashkë në dorit. Po jo për tepi ha. Po kina nevoj. Kur ka diçka sen e interesant, Aden. Qa ki ma najsa kompenzim që ako një interesant? Je, najsa që t'ka fërë. Ajo, ajo, pasi veç. Ako morë kompenzim. Kështë të i thonë dhe shka përpak. Ja marë dhe pasi, të vërtej të vërtej. Shlem... Më se thuj, fitin, a gjeli hatri, a menove që të në rrës? Jo, me marë vëllaj, zonë e bashkë. Jo, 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 a një arë, a të si më sa fërë përshka... A të që pak shyrë, hajde pak shyrë. Hajde, jo, jo. Që shto? Që të po menoj? Hajde, stop e marë si. Hajde, hajde. Për pak jetë i modë dëtë, pse janë nalë e hezin, dy kesh modë. Janë nalë e hezin. Po, po, shkon të ashtë. Mos kopja, mos kopja. Me egzoni, po du me fojtë. Oooo. Ja, dhe mos vajtë, ma vojtë. Ja, po du. Pa shumë është e tepër. Ja, i dy bistë e shumë. Shumë e fortë. Matë fortë edhe s'kom po që 25 vjetë e fundit. Po, hajde, le zëri pyetje për publikun. A dy çeni atë? Le zëri pyetje. Po, thërë personin e nomt në kontakt listën telefonit dhe recitoj një poezi. Tash për shembull që kjo më thirr ti, dikon është pa. Apo çfarë? Fitem. Fitem. Pas jo be vao. Ti nomt e ke apo po çaj të fol. E fitem, fitem si të çel telefon direkt poezinë sja. Pa, pa. Ai, hajde. Ai, ku është ai apo? U cilën dush? Vesh pak. Për të bërë çokitë, a kam unë. Fitem, fitem, se duhet poezinë unë është edhe në ai këngë më aknu. Që hape thire qëmë që lejnë gazetari sportit. Hajde, qëtë të te... Ose poezi, ose kongë, qëka të rëvik? Ose kongë, ose poezi, qëtë dhe në. Direkt, pa i thonë kur gjerë. A bë, ati shnojë dhe shumë këmë qëfë. Që të ci? Agoni është gazetari sportit. Shumë e lejtë atë nështë. Sigur Spotify të ngu. Një tjetër. Një tjetër. Në nëmbëjt. Në nëmbëjt.
Na licione ta gjoj. Çfarë bëj çaj? Është më shumë ti nir, TikTok, a din që del shon edhe kështu që bën filma është një me tmerr jam, në një farë shoni shoni tmerr në shkollë. Oh, mos, mos na shtë forma, mos e nis. Mos tani, mos tani. Po unë a din. Çndroj pas ka lezi. Jo, çaj edhe një pathire, hajde. A din në pikën amën? Hajde fitem se vetëm. Wallahi specialin Allah. Mora fjall, mora fjall, mora vargun me i thurë ka ngëzërë. E ka lu pa bajbe, no? E ka lu pa bajbe, no? Valla jo që ka lu pa, po definit veshtë në zita atyra shkur dhe fejzën, aty, ajda. Shkime. Hej, shkime, se jo me një emision edhe më shtenë me thirë numrin e nonë që e po ta në kontakt listë, dollete. E dhe ta kevesh. Po për mu, ta është garant ka nënë sirë, po da i kanë, garant ka. Ej, po nuk gati nesër studio session, ora 2. E ka ljove testin. Në vlerësim për kongën, në vlerësim për më thojnë për kongën. Për kongën, s'ka nevoj për vlerësim. Veç me dëgju mjaftën. Ne edhe një, apo të qa kërë një? Edhe një pëshpis. Edhe një pëshpis. Shumë din me dri, zama, shumë din me dri. Hej, thank you so much, thank you na mashum se vëmë dhe që qëllove në kontakt list ajda. Ko kjeni blisht, o zhore pasi, për në vijë. Thank you shumë, thank you. Ajda për ndryshë është një gazetore në televizionin 7. Që e përgjigja për gjigja për veqe. Bravo, Fitim, shumë i regalove. Bravo, Bir. Është koha me... që shumë këshurë Lauri. Që ta shumë thërë ka ndi këshu, jo ty bënda shumë. Ja, ta shumë se janë qelë. Hajde për lujna luen që ka ndim, që ka zdim, pyte që i bëj vlim për të tretë, edhe përgjigjeni. Ma e zarkë nga sa të vynë. Përgjigjeni shkot. Për dosë, ma vynë mjashtë i në vajtë. Borgjliu ma i keqen mesin e juj. Cili një ma i keqe për bërgj, për juve treve. Se për këshu një egzonin? Harë, o kjo është bezesmen, edhe kjo është harë, kjo e ka stilin. A për, është që kjo farë stili marketat që pënën, edhe që pënën me porët halkët. Për shemë, ta shumë jam marë porët tyne, kry me fërpune, ta një presë me nëzirë fitimin e që aty në porët që e gëmorë tyne, ta një mjë o këthy, edhe. Këta me nëngë që si të mjë apin porët, edhe në esër, gojë një mi bojtë këta. Jo, edhe. Se për shemë, për shembull, ti ke me kryen e farpun, a din? I thua atij jam lën me rrota, a din? Ai thot jo. I thua këtij bira më jap ti porën, ti kthej në ti kapa kapa. Ky ka porën tonë ti jam. A po di? Tash vjen koha më mor porën të tia më herë. Tani dal i thua këtij apo më gjen gjysmën e porën të tina. A din ja jam shëll gjysmën e porën edhe i mund të dy të bësh 50-50. Me në fjalë mund të të peng. A jam ja ti më sinë absolutë. Po e ke mund të më rrota, a din ai çfarë ka më të mirë. Ti për pak. Po, pa për qitë. Okej, për qitë që ne morëm, dhe me thonë tek zonin. A i një idhu në herë me njënë tjetërin? Jo. Pas një qëfar kuptimi, na... Mu idhu kështu, mu më ca kërë që dojmë na. Jo, në të përshë në zështë, apo. Po dhe përshë në zështë. Se në lumë në përshamu të së gu, edhe adin, kena pëse se vrove, jem dhe se dhëth me vrove. Ja, së në gjithë. Ja, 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 shumë sigur. Alo, s'u ka ndodh as mua, as ty, as njëri që 13 që jena shoqni për shkak të. Okej, po më intereson me ditë për juve vesi më i keq i njëri tjetrit. Për shembull, ti mundesh më fol për Laurentin, për Fitimin. I ka, okej, ti ke pa ditë për vesën. A bënë në të foli parë tek ti tani? Hajde, ti pas gatshëm Laurent. Hajde, zë të. Po, zgjatë më në shumë muhabetin, po tash është funa çështë. Hajde Laurent. Egzoni është pak që bëhet është gjak nxejt, apo të mbot nervoz shpejt. Ta ne i kalen, a pëtën, u kry, a ma pranëm, vla. A ma pranëve, u kry. Fita nuk është që ka, s'pedi që ka, për momentin s'pëm bjerë menë që ka, diçka e veç që është, dyqysh është shumë i mirë, a pëtën. O, fajnë, e pra, në njëzit, sa? Jo, e sa mërë përmë, sa? Mërë përmë, a pëtën, mërë. Jëse për në me, ma se një zirë, ka marrë në bujtonë, sa mëtën. Okej. Valoj, nuk është që ka diçka, për shumë spedite fita, nësë më bjerë me ndë ndërkurë. A që e këzorë në gjithë e sanë? Tash në dësë vetë mu, për shumë, po, se ti e gjatë në zetë, adin dura me thonë që në i kush është dy pa përgjeqën.
dhe në aspektin vënu, pak, aty se ka gojle. Do me thonë, vese i kesh i Laurin të kuptim që është... Jo, pa jam, jo, se do t'i kemu përgjithin një të pyqe. Egzana, do t'i kemu përgjithin një të pyqe. Po, dhe që unë përqatatim, përta vëllë përgjithin. Kë Laurin të përshamë dhe është i ka 8 mirat e botës, po nuk i bëhet fërë dhune, dhe në kohë kështu atë qilën e vetë, kohën e vetë. E nuk i bëhet dhune. Po, për e marrë në emision, kja është orë më herët një 20 minuta, po kja është e egzoni të nejtë, ma qiti nona e egzoni një turte, ta është... A mos me hongër në turte, na? A mos me hongër turte, në e marrë në emision? Jo, arro. Jo këtë në emision, po më ka thirë një ditë, e kjo vjo sa osmoni, ne? Po, po. Tha, ajde, fash, qepes një sekundat. Këndo hongër turte. Vesi ka që fitimit? Fitimi, edhe fitimi, me ngutë pak dhe më bu nervoz. Bravo, që kemë në në në, ma qitë në në. Bërë e ti më bërë në në, që bërë në që që kene lepri në zonë. A e dësë bërë në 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 në. Ka njerë kur bërë nërvoz, kështë pak kur gjerës në aketin ato kesh fitave, kur bërë nërvoz. E fundit, nuk e gjerëj, ma e fundit, heqë me telefon nësë është diqka, e fundit, ma... Dë në me në që kështë mjë atë e plupa. Fit veset e këqia. Tash, për në me që do dua në moment t'inë, tash për shambull shkon dikon edhe metë, na i kon del për ndi shkanat në nëjë sen, dy shka me kon të këthik të anëzën gjumë në më njëherë, për shambull kër shkuj në nëjë oftem kër thejo me kërë. Për që të lenë vetë një me vëzizë i sa anëzën gjumë i ka që me fletë rrugëve pëllë, e këzoni në e vest kës tjetër që e ka, që për me botë ka njëherë temperament e lypë ma të mirë në dy qusha, dhe në dhe tani ka njëherë në zëjet shpejt. Une! Majrët, e përmendu që ku ka është fitimi, kështu që... Jam fitimi pjallon, nga. Fitimi pjallon, nga, pjallon e fitimit. Po, po, une prandaj, përmë jam prandaj fitimit. Pja prandaj. A pja prandaj fitimit. Po, une jam prandaj fitimit. Jemi e si o prandaj në pajam. Qam je? A tja bëjnë një terminal? A tja bëjnë një terminal shpaj që ta? A po? Jo. Nale, vishë. Cili e një maj kompliku, kështu? Një, që mërë një në thuvu, në kejtë. Dokumentora, pa fëndësishky, po ma shumë lika libra tjema, adin? Jo, për serizisht. Për në mes, e ti nashta mëndën që limarë në stetë zonë. Nashta mëndën që bërë në e gara, po se të dhe bineve le zonë shumë. Qa le zonë? Që që shkish, adin? A le zonë i këto reklamat? Jo. Cili është libri fundit që ke le zonë? Unë me më di ka bu, 15 titët fundit që i këmë le zonë nëse ti dënë. Hajde. Po, një që këmë ledzu prej matë mirë avkove të fundit, është një The Way Let's Go është rruga në të cilin rolë të shkohet, është një liber psikologik, që ndima në ngritje shpirtërurit njerëzve, dhe mu personalisht më ka ndiku, shumë pozitiv dhe konë shumë mirë, The Secret të konë, masanej, nuk e këmë ledzu, për është të audiobook që e këmë morë, alo, a bu dëni morë? Po, po, hajë. Mu më përqenë përshanë titulli i fundit, po dhe që e këmë ledzu është Lulkuset në bimure, edhe që... Kështë e ka lejtër djahën? Po, edhe unë përqenë është titullin, nën titull është Gjarpin në nqebe. Êshtë ka shumë të me thonje... Kjo ka në aksen u shtarak, për e ka përzi i pak. E lara, rekom t'i shka për të tësë, për i këthena TikTokut. A jeni të tiru në ere me fshina i vito? Po. Po, mëra. Pse? Që s'ka vej. A ju ka të regu t'i kosh... Nuk dhe zvilla që t'a fshia... Jo, jo, na i vati mosim se në Dhe nësatë të përve, dhe sa është nëmëri që të të me shku që me thonë kam të një dhe? At least, tash, ka video të mirë atë që si fshina, po... Minimum është 100 nitsë, me kohë. Minimum, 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 nëse e këna posë, në dyshim të në video me qita jo, kër e këna qita e këna posë që se ka morë nështë avë, me në ka posë edhe të këndër ta që këna menu që sa nej, po ka dhe jesë shumë, e që ato ta ne e këna fshi për shumë. Unë e kom fshi para një 4-5 ditëve në dy video, është një kolegi jemi që i ka ndru punën, edhe ka dollë me punu me një kompani të sigurimit. Edhe unë e kom bu një video për një aqyur ti në shove, edhe i bëjsh ajgore, unë e kam shumë shak edhe du, edhe i thesha, o, bjë, ta pru një zoti, me najtë në kimi ishtë borë dhe gjithë kje dasht, po aja tu e mblima të e kompani sigurimit, edhe masan e vloj jam tha, e, ti ke bu bje që s'kimi aqit video, edhe i shio. E shiva me njerë, kështë mrena... Exan, njerëzit kështo, kur po dili me gjiru, se po bu një se ekipe,
Vend, po më nëjë jashtë Kosovës, jo në Kosovë. Dubai, këti vene. Që shparakojnë njerëzit kur i shuhin që më ledhni, e bo një setin, e bo një pregaditni për me gjiruet. Kur edhe shuhin që... Kur edhe marrin vesh që jeni të bo për TikTok, a din forës, që shragojnë? A ka reagimet ndryshme? Ma herët, i shkuva me bli qëtë majtë, me Laurintën. Edhe ku shku më të, me adjallin e i keshke të ngunë, që u kjerë edhe, ku pje një dheve dhe, e tani thamë, anja për nani me bu një vetë, adhe nëse kja edhe një plesë, që të e mërëm një plesë me bu një skeq, edhe aj, për shambull, reagimi ti kje që nuk dojke me u bo pjesë e videos, adhe. Tani tha, a banë me bu i, tha, unë i vish pjo gjeraj. Tani njerëz vjetë do këtë interesant, dikush ko qef me bu në her pjesë e video, po shumica ngurdojnë. Po ishe buzëqeshe të njerëz dhe tu halu ka ta, adin që... Adin si me thonë, hej, po të njohën. Na nuk dollim set qysh pe bën, ti me gjiru që është ta. Jo, une nuk e di qysh e gjirani, për që ta më dollim për shumë. Jo, da, dhe në telefon kajtë tjesht. Budala King, kështu e tani në ndërku qatë mesaj që e Budala King në interesant, apëtin e bujnë edhe njerë për TikTok, kështu në ashtu në ajarë. E modifikojnë, nuk kena na ideja kështu, na jena ad hoc, 99% kështu. Laurenti e Niva pak pa hiri që aty tu ja bojë këzoni, ta teknoj mëre une atë kongën, të Niva tu fol, tu hi që the që për deshe me kënu, une që ashtu të Niva. Kënaj a mojë veç për shosni, se e kam dy qyrë zonë dhe... Ani ka në mësynet i, dhe përshynet i. Ana ki shok njeve vla. Po po a mojë... Ana kna qatë kamë. Po po a mojë dy qyrë... Anin me gitarë, që ka po pëtip tip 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 tip... Por që ata se me gitarë dy qyrë shem që 14 vjetë jem konë kërës. Edhe... Se po qërshni se nuk e dini se ka me qyrë, diska qyrë në se bërë. Ka dhe më parese në për Milano dhe për Pista në bërë. Për Slatin, në Dobrejv është po është. Rekord, disa kanë që i kebo me parë, se kënë rrugë nëjke jashtë. Rekord jo kanë dikon një 1200-300 dolari, këmë bosë në New York, atoj të Times Square. Qa kebo me atë pare? E këmë blet një sënje. Oke. Edhe e këmë rrëthëku me gilindera, katin e dytë. Me gilindera, katin e dytë. Mësë mujtë dejtartë me ikë, me sënje t'jashtë. Se e në start. Edhe po shalë një kanë kërës 4 gjatë në gitarë. Po e këmë dhjohë se... Që këmë dhjohë se... Deja vu! Po, po, si sa është ta vëdim. A ta ulem të bja gitarën? Po, ama gitarën mo... A kështë e posë mundësime më përcil ju? Me qka me të përcil? Me përcil me kërë... Po, përcilim, po dojnë atë përcilim. Hajde. Je shumë e fort. Dre dhe belin. Kallin shirin bintë u ponar dhe rekit tiki. Kusho gangsta be gangsta, bën e beti mami. Gjina me duja kësha rrët dhe këmë një mirë me këmë shalë. A kërë? Të e për tebe. Me që ka? Ma që pak t'ju një gitarja, po t'ka të drejtë dhe nuk pakë... Po nësë... Nuk është që më t'i si të më shumë, vede? Gitarës e ta një sa që... Sa që di shumë mirë kove të mundet. A dhe më së më dushtë të... A dhe Lisa Lija një me gitarë kështë që është mirë. Qërë një Gëzimet në jetë për mua ishin të ralla dhe premtime tua vetëm për ralla. Koa kot kalon se dhembja nuk treti, zemra se pranon realiteti. Sa erë ti ke dalë me tjetrim shehu, o krejt, krejt ti kam dit, por vetëm kam heshtur. Kam heshtur dhe kam shpresuar se dhe ti një dit do kesh dryshuar. Par dy sytë në balë, dy sytë në balë, a e din sa t'kam duruar, a me ndove balë, se jam i marë, dhe unë kam qenë i dashuruar. Par dy sytë në balë, dy sytë në balë, qa ke me ndu kur më ke tratuar, a me ndove balë, se jam i marë, dhe unë kam qenë i dashuruar. Me njeri unë e gabuar. Rata Ollan! Hajtë vitim referinës
snim ti ce ce pjesë këtu? A po veç pak izi. Tu shkadra po. This is the ball. This is the ball. A mendin se kam duruar, a mendove ball. Se jam i marak, se nuk kam qen i dashuruar. Par dysit në bal, dysit në bal. Qa ke mendu ku me ke traktuar, a mendove bal. Se jam i marak, dhe un kam qen i dashuruar. Te se nuk e di pa mirë. Falenderit, falenderit. Pika, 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 pika. Kapo, koka. U kri emisioni, s'ka edhe një, është vërtet një. Laurent, fitem, e këtan, falenderit shumë që ishtë të sonte në pjesë e emisionit tonë, pak pa të ndatë në mirë. Për në me nga prënë nga kryu të qasë të shumë për një. Po të si kryetori, ko kam jene të nështë? Sekretar kam i pas kamerën. Çfarë do të bëta çaj kamerën te jofë? Si kryetari i shoqatës limorëve ose të limarisë të Republikës së Kosovës, po duam i falënderu. Tash jena në bashkëpunim edhe me shoqatën e peshkatorëve, kena më një gjyros peshë se i ka u ngjyra. Po duam i falënderu. Vërtet se ti pishëm edhe. Unë para se me thën natën e mirë, e kam një çikt hallës në Amerikë, vlen kisha pasja me përshëndetjes në Chicago, është shumë e lartë. Ja çem kam kanë ka 50 dollarë ja lok. Ti ja te. Po më atë den, atë do të bëjmë intervistë këtu në Izan. Fitem. Ti po përshëndesh me Allah shpresë. Jo, po përshëndes edhe dikon në Amerikë vëllai, kam një çikt hallës pa etë në Swan. Po më apo çfarë do të përshëndet? Jo, mos e ha çfarë të përshëndet na. Jo, po kurse ka përshëndet. Ai përfundoi ti përshëndetit. Unë po përshëndeti Abojën, e cila po mbën mundi edhe më duk kaq bukur. E bëj faleminderit Lushk. Faleminderit gjithë juve që po na ndiqni në emisionin pak pa thënë artë mirë, mos më përzin zemra. O drejt. Mos më hin zemra. Mos më hin zemra. Faleminderit, shumë faleminderit. Pra faleminderit. Faleminderit që ishit në emisionin tonë, së rrezër të kënaqëm kalum ne. Disa çaste shumë bukura, shumë romantike kështu tu thon për pak. Ha, ke të marr kohë jetë. Menja, menja gjithë. Disit në para. Ha, pak pak romant. Faleminderit që ishit pjesë emisionit tonë. Zonja zotëri, shok dhe shoqe, natën e mirë, faleminderit që na ndoqët në emisionin ton pak pa thënë natën e mirë, shihemi nesër.